Partia Demokratike shumë e përgjithshme në 3-4 ditët e para, duke mos i njohur zgjedhjet dhe duke deklaruar që këto zgjedhje janë vjedhur në mënyrë kriminale, në mënyrë masive e tjera e tjera. Unë kam një njëri që kërkon të denoncoj, nuk do të mërzitesh, ta ndjekim bashkë, është Lefter Maliki, kandidati koalicionit bashkë, fitojme për Kuçovën. Zoti Maliki, ju i kontestoni zgjedhjet, fakt jeni një rast konkret dhe mua më troqi shumë vëmendjen kjo gjë. Më duket, do me thënë, më duket, është rasti i parë që unë, dëgjoj konkretisht, një njeri që thotë, mua mi vodhën votat dhe kam argumentat e mija. A keni prova për manipulimin e zgjedhjeve dhe cilat janë ato? Në radhë të parë, përshëndetje zoti Herakipi. Përshëndetje dhe ju. Dhe... Më vjen keq që ju nuk keni fituar me thënë drejtën aty. Unë ju njoh si njëri shumë luftarak të gjitha. Kisha idenë që ju do të fitonit aty. Unë duhet të jap një vlerësim për emisionin tuaj sepse vim nga baza dhe jeni i drejt për drejt dhe te për i pëlqyer për çdo gjë që thoni edhe ndaj opozitës, edhe ndaj qeverisjes. Por unë duhet ju them që nuk u çove është një rast tjetër flagrant. Pavarësisht se unë moralisht jam i fituar, për herë të parë nuk u çov Kuçovën e majt prej 33 vitesh, ku fitoj mbi 3.000 ca vota dhe nuk u tiu gjendën minus 600 vota për Lefter Maliqin bashkë me kandidatin e Ali Bejt 700 ca vota e me radhë. Por unë i kam... 740 kishte Ali Bejt. Unë i kam bërë të gjitha denoncimet edhe pothuajse edhe në media dhe kudo për një fushat, për mua është krim shtetëror, nuk është krim elektoral në bashkinë Kuçovë, por unë kam vënë në dieni ose Beodirin me 3 takime rresht edhe para 2 javësh dhe para 1 javë edhe sot, por ka vënë në dieni të gjitha institucionet, madje edhe policinë e shtetit, sepse unë duhet jemi drejt për drejt ashtu si shton ju përmendni emra dhe unë do të përmend emra. Unë nuk kam pas kandidat rival në Partia Socialiste, por kam pas kandidat oligarkun Plum Salilari, të cilit i kam vajtur në zyrë me të dalë emri kandidati, sepse ky e vuri kandidatin, dhe ja kam thënë në zyrë që ty të kam kandidat rival, në zyra që ka këtu afër, dhe më ka thënë që po ti e mund, tha për balë teje, që ke këto ti gjimi vota merë, i thash unë ty do të mund ministrin Quçi dhe të gjithë bandat që vjedhin taksat e qytetarve. Dhe kam ikur në bazë, dhe gjithë kësaj kohë kemi pas incidente, kemi filmuar, kemi takuar, njerë ndronte benzin 200.000 euro, njerë benzin 300.000 euro, njerë dilte në një market. Dhe po njerë i kamura i tani... Njerë dilte në një takim tjetër. Kjo nuk janë prova? Tani me të gjithë të dithem gjitha dhe provat, prandaj po them. Dhe që ndodhi, dhe gjithë qakullin, se ju nuk e dini se sa vujnë ata qytetar, ata banor atjet, është për të vënd duart në kokë, një fukaralek i te skashëm edhe në qytet edhe në fshat, banojnë edhe në përkasolle njerëzit të ikën në mendje kokës për shkak të këtyre oligarkëve, të cilët kanë gërryer lumenjt e zonës së Kuçovës edhe të Beradit, po kanë marrë gjithë guroren me pasurinë e tyre, kanë bërë resorte në Kuçovë rreth 200 hektar tokë me fjalë nipi të jetë gjitha me radhë, kanë dëmtuar zonat e mbrojtura, siç është Sineci, me leje mjedisi me radhë me 4.200.000 euro me fjalë të jetë. Jam okay për gjitha këto. Më fal pak. Tani, po jo po se dhe, nuk kemi se un kam tëftuar, unë ju kam thirrur ju se më trokit shumë vëmendje. Ne një ditë tjetër mund të jemi bashkë sa të duash. Këtu në studio dhe të bisedojmë gjerësisht. Atëherë. Më trokit vëmendjen për faktin që jeni i vetmi që keni dalë ballapur dhe thoni që unë kam, më kanë vjedhur, mua më kanë vjedhur votat. Atëherë. Urdhro. Atëherë, nuk mi kanë vjedhur mua votat, ja kanë vjedhur qytetarëve të Kuçovës, sepse partia që unë, forca politike që unë përfaqësova mori 3.000 ca vota, unë mora 6.000 ca vota të gjetron kuti me fjalë që mua të majtë të djathë të gjitha sondajët dhe Rama kur ishte para një jave nuk e përmendi emrin dhe kur e pyetën gazetarët nuk e përmendin emrin sepse dinte e dinte fitoren. Tani jam okay me gjitha këto. Unë do të tres ty. Po të them. Posaçërisht në studio për të folur gjerësisht. Po të them. Çfarë mendoni për po të them. Edhe në mënyrë të përgjithshme. Tani unë dua provat, nëse keni. Ja provat me fjalë. Një javë para, policia e shtetit e Beradit, operacionale të gjithë me radhë, ku ne ndiqtim zyrtarët Partisë Socialiste, drejtorat, fiknin drita 12 natës, shpërndani materiale, i kapnim,
lek i kapën, i mbronte policia e shtetit. Edhe ditën e heshtjes zgjedhore, unë jam përplasur me oligarkun Sali Larin në takime të fsheta. Policia në vend që të merresh me mua e merr bashortin e kryetarit PL-s, Partisë Lirisë dhe e çon në drejtorinë e Beradit që nuk ka lidhje fare, ndërkohë që do të ishte në komisariat e policisë Kuçovë. Ditën e zgjedhjeve, zoti Rakipi, një makinë Audi i zim 262 targa ka marrë shef në komisariat policisë me njerëz që nuk i njihnim. Ka me fjalë kërcënonin njerëzit në larg qendrave elektorale të shtabit tim. Në qytet, nuk u çove të gjitha me radhë. Jan bërë votime të hapur se kemi me fotografi dhe filmime me flet votimi që votonin në mure njerëzit. Tjetër, çan do skandali se më qenë se do të shkurtuar situatën. Po, çan do? Më dëgjoj. Tash do të premtoj që ne do jemi bashkë. Ja, po. Do jemi bashkë. Ja çan do me fjalë me krimin elektoral. Në orën rreth orës 11 dorëzohen të gjitha kutit në KZZ me një gardh policor. Po, flisim për orën 23. Po, në orën 23. Po? Dhe në orën 23:10 minuta futet drejtori i qendrës së kulturës, që ka zyrën ngjitur me i bashkisë, që ka zyrën ngjitur me KZZ-n. Dhe unë futem me njërë me i çantë, futem me njërë çaj kordonë e policisë dhe i them çdo ky këtu, dhe çfarë bëri këtu te KZZ, se ne një antar KZZ kishim. Të gjithë të tjerët ishin të Alibejt edhe të Rilindjes. Dhe çfarë ndodh më pas? Unë kisha vënë në DNI ose bëjë oderin dhe gjitha strukturat, që KZZ është e pasigurt. Pra aty te KZZ ku ata kishin vënë kutitë e votimit, është një derë që të kalon te qendra e kulturës së bashkisë. Dhe kjo qendër kulturës ka dhe një derë tjetër që kalon shkollën teknikum në Ersir. Dhe aty është bërë gjëma më e madhe që ekziston. Tani më dëgjoj mendje. Ju keni parë vetëm derën apo ka konkretisht një skapo të kapur me provë? Më dëgjoj pak, vetëm 2 minuta të lutem. Tani çfarë ndodh? Në mënyrë të paimagjinueshme, në gjithë Shqipërinë nuk ndodh vetëm në Kuçovë ndodh. Në 11 e gjysëm, KZZ-ja merr vendim në mënyrë të fshehtë. Do ikim se do lahemi për gjysore dhe në orën 12 do vim do fillojmë numrimin. Që në asnjë vend si ikën për të lënë në orën 11 e gjysëm. Ikën 11 e gjysëm, është po tani vetë që do lahemi. Po kshu e ka shkruar atë dhe do vim 12. Dhe un kur e shikoj që mbyllet KZZ-ja, e cila kutit nuk i shikoja dot sepse është dera tjetër e qendrës kulturës dhe me radh dhe më dëgjoj me vëmendje tani dhe këta kthehen në orën 1:20 dhe kthehen në 1:20 hapet procesi i votimit. Lefter Maliki ju e ndoqën gjithë live. Pra u lanë dhe u kthyen. Ne u kthyen, u lanë ata mirë, u shplanë, vetëm dhamë doken larë se s'ka çat lajm tjetër. Për gjysore është e pamundur dhe kthehen në 1:20 me fjalë. Po mirë, fillon votimi. Ju kishit vëzhgues aty? Po ne vëzhguesit vajte më vonë se mbyllën ata komplet. Nuk e dim çfarë u bë brenda. Aty është bërë makabra. Po antar komisionit. Po pra sepse i nxorën jashtë me vendim vetëm një kishim ne. E nxorën për jashtë. Ai edhe ju ai ju ai shkoi për Tularo. E jo i bënd, nuk shkoi deri te dera. Na nxorën jashtë tani. Morë vendim. Domethënë këta ikën lashin këtu. Ikën lashin. Ky po pse ky nuk protestoi? Po protestoi ky, po është vendim, thanë edhe po rindet dera. Po nuk dilte më. Nuk e dinte kjo. Pse doli nga kjo? Ishte femër, doli çfarë ja thash pse dole. Tani më dëgjova mendje. Po filloi gabimin. Filloi. Gabim ka bërë ajo tani. Dakor, filloi. Filloi numërimi. Këto kutit që ishin ballore të parat, që s'kisha mundësi që na dera e pasme të bëje manipulim, Lefter Maliki deri në orën 11 të drekës del me 400 vota plus. Dhe kur hapen këto 17 kutit e fundit ku incidentet të mëdhaja, aty ndodh gjema. Aty tani komisionerët tan gjejnë vula nëpër kutit të hedhura të ndryshme dhe vula të Ministrisë Brendshme. I kemi filmuar dhe i kemi fotografuar. Aty gjejmë kuti votimi, kuti votimi pa vula. Gjejmë kuti votimi me numra të ndryshëm të kodeve, janë të shënuara të gjitha. Pra ju i keni të gjitha këto prova. I kanë të gjitha provat, edhe filmimet. Tani çan do tjetër? Te tavolina numër 5 nuk e kapte kamera, sistemi kamera dhe kjo tavolinë çonin me fjalë këto kuti, jo sipas radhës, por çonin te këto kutit. Dhe te tavolinat ku ishin numëruesit e Alibejt, jo numëruesit numërsit tanë, se ne s'kishim, ne 3 numërues kishim. Ishin 5 tavolina, 2 numëruesi kishte Alibejt. Po. Dhe kemi gjetur, mos përputhje, ngrinim zërin, çan ndodhin, flet e pavlefshme, i thin te kandidati i PS-s, te kandidati tjetër i Alibejt. Ngrinte zërin vëzhgusion, no çfarë bëni? Mua më del numërimi në ekran, më del 110. Ata nxinin 100
një emerald. Pra, aty është bërë një masakër dhe janë bërë gjitha shënimet, gjitha kontestimet. Ndërkohë që një qendër votimi tjetër kanë votuar me kartë identiteti me fe duke qenë në Greqi. Janë 50 ca veta, janë të faktura. Ju i keni të fakturat po, janë të faktura të gjitha. Dhe janë të faktura të gjitha po, edhe në gjykatat në ankimet. Ja po të themon, sot u bë ankimi, sot u e bët si ankimim. Po u bë ankimi me çohet nesër këtë gjë dhe do bëhet dhe kallëzimi nesër në SPAK. Edhe kallëzimi në SPAK. Dhe kallëzimi në SPAK. Pra, i nderuar zoti Rakipi, qytetarët e Kuçovës e din shumë mirë që bashkia ndryshoi. Këta ishin shprehur që me çdo forum ne do ta marrim, pavarësisht me bashkim vota shumë dhe Alibeja i kemi dal fitus për herë parë si opozit. Por nuk është kjo, unë i kam mundur të dy këta bashk me vota aty, po ta hapem kutit dhe unë besoj okay. Që do hapen, aty del rezultati. Unë nuk i heq asnjë gjë sepse rezultati del krejt ndryshe. Unë thira nga që mua më vjen njeriu i parë. Mua më vjen keq për mua. Mua më vjen keq dhe unë do të bëj një thirrje publike, se i ka kapur gjitha institucionet Rama. Po? Rama nuk është shprehur fare për emrin tim as aty as në konferencë për shtyp kur e kam pyetur. Duhet i them Ramës që nëse ka një fije burrëri, ta lejë rahat këtë zën dhe spakun dhe të shikohet që ka apo s'ka. Nëse në ato kuti, me faktet që unë kam çuar, nuk ka me fjalë krim elektoral, Lefter Maliki po ta them ty të parit publikisht, largohem nga politika se jam lodhur me këtë shtet të korruptuar. Kjo është e vërtetë. Unë nuk i heq asnjë presje sepse unë kam qenë aty të gjitha, i pranoj të gjitha dhe i mendoj kshu janë të gjitha gjërat tua, gjykata dhe institucionet që merren me këtë punë duhet të vendosin, dhe nëse nuk vendosin, domethënë unë nuk e kuptoj, por ka edhe një moment tjetër që ju e theksuat, pa. Që unë do ta theksoj më fort, pa. Që e realizoj humbjen tuaj. Pa. Partia Socialiste ka marrë 6910 vota. Pa. Bashk fitojmë 6228. Pa. Partia Demokratike 740, nëse bashkohen votat BF plus PD, dhe 6968, 58 vota më shumë se PS. Pa. Pra, nuk janë këto, me gjithë se unë dhe akortja me ty. Ti del fitus. Por, janë fitus, qoftë, por nuk janë këto. Nuk kemi dhe këtë problem. Dakor, por nuk janë këto, por unë me qenë se ju i bera denoncime. Unë nuk e e asnjë presi asaj tonë ju. Me qenë se unë por, i bera denoncime drejt për drejt, në Kuçovë kanë vajtur drejtus policie. Po të mos ishte drama, pa. Të lutem Lefter, pa, po të mos ishte drama e madhe e Partisë Demokratike, ti ishe fitus. Po sigurisht. Duke llogaritur edhe larjen, edhe krefin. Komisionerët që shkuan ulan, edhe tharjen mbrapa. Edhe tharjen e tyre, edhe vjedhjen, ti ishe pra fitus, po të mos ishte kjo dramë. Po sigurisht. Ne do të jemi në studio, unë do të tres, ti kam, ok. Do të kem kënaqësinë të tres. Kënaqësi edhe mua, por unë edhe vetëm qoftë më lejon të shtoj edhe diçka tjetër. Shtoje? Ish drejtues policie, me fjalë që kanë gjenë sheva komisariati zhati, me të faktuar, kërcënonin njerëzit dhe janë oficera policie, kërcënonin njerëzit për mos vajtur votime. Mbrit mbi 30 veta. Emrin si e kaj? Ai është vllai kryetarit bashkisë të Tepelenës, Bojo si e kaj, Tërmet Peçi, Bojo Peçi. Me fjalë, po ndërkohë është edhe një oficer tjetër që e kam telefonuar, dhe këtë kam telefonuar, dhe një tjetër oficer krimi me mbiemër Koçi, me fjalë që shantazhon dhe kërcënonte njerëz për mos vajtur në votime. Kështu që unë është vllai Tërmetit këtu. Po, vllai Tërmetit aty rrinte. Vllai Tërmetit është rrinte. Ka qenë policia aty. Ka jo, ka qenë shef komisariati 6 vjet. Dhe ka qenë 6 vjet shef komisariati aty dhe rrinte aty. Ai mbrite votat, thua ti vllai Tërmetit. Jo, dhe? Jo, vinte bën depresione. Bën depresione për mos të falenderoj shumë. Po jo vetëm ai, po që edhe bandit dhe ish drejtues policie dhe falenderoj shumë dhe shteti. Që ju përgjigje thirrjes time për. Faleminderit dhe kënaqësi. Dhe miru pafshim. Miru pafshim. Faleminderit.